Ok, pas ndarjes nga Roberti, sa herë ta kam thënë emrin o zemër. Shumë e keni për me. Ndihem sa ti nuk e krijuar më lidhje me dikë tjetër, është e vërtet? Prioritet është vajza për mu, për momentin s'ka kur gjona drejtim, kur t'ka, kom ju tregu vetë. Okej, po mirë. S'kemi me marrë dash. Okej, po nëse, nuk e di, po imaginoj tani. Nëse Roberti do t'vinte dhe do të thonte, a këthemi bashk, cila do t'ishte përgjigja atë? Nuk po du më përgjigj. Okej, nuk do të si. Nice! Okej, nuk e di ju publikit dashu, nuk e di ju publikit dashu, po më kam kuptuar shumë nga kjo intervjist. Kësha di që mi bani tonë të pytje, për Robertin s'kisha artë hisë. Po, e jo, e që të pytje e limon. Po flasin dhe personale. Okej, dyre për më të me edhe minë, ose tre, he? Okej, a bëjmë disa pytje shpejta? Hajde, i pon. Si thua? Jemi gati? Keni bombardu, vazhdoni me bombardu. Hajde, hajme së gjatë, mira. Okej. Nora! U knashëm. A të kanë trathuar? Hej, si jeni? Për të ndjekur më shumë video nga Më Le Të Flas, klikoni tek ky linku këtu. Besoj se duhet jetë diku këtu. Ju e shihni, besoj. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel. Okej? Love you!